10 ditë përpara raundit të dytë të zgjedhjeve presidenciale, dy kandidatët francezë u përballën në një debat në televizion. Presidenti aktual Nicolas Sarkozy dhe rivali i tij socialist François Hollande ju përgjigjën pyetjeve të gazetarëve, shumica e të cilave ishin fokusuar në çështjet ekonomike. Hollande, që siguroi numrin më të madh të votave në raundin e parë me mbi 28%, tha se Francës i nevojitet rritja ekonomike dhe jo masat e ashpra, ndërsa Sarkozy theksoi nevojën e rimëkëmbjes së financave publike. Ju nuk besoni se rritja ekonomike sigurohet duke shpenzuar pa fund, tha Sarkozy. Ai premtoi të ul deficitin e madh buxhetor në 3% të prodhimit të brendshëm bruto deri vitin tjetër dhe ta eliminoi atë deri në 2016-ën. Ndërsa Hollande kërkoi që eurobondet e mbështetura nga anëtarët e eurozonës të ndihmojnë vendet që janë zhytur në borxhe. Për qëndrimin e Gjermanisë për këtë ide që ka pasur kontestime, ai tha se ky do të jetë subjekt për negociata, por Gjermania nuk do të vendosë për gjithë Europën. Hollande dhe Sarkozy u përgjigjën pyetjeve për arsimin dhe emigracionin, për të cilin Hollande tha se e kishte qëndrim të qartë. Të huaj që vinë në mënyrë të rregullt në Francë nuk do të dëbohen, por ata që nuk kanë të drejtë të jenë në territorin ton, do të dërgohen në kufi. Ata që kanë të drejtë do të jenë këtu, të tjerët jo, tha ai. Ndërsa Sarkozy foli edhe për votuesit që i dhanë votën kandidatës së ekstremit të djathtë Marine Le Pen, për të cilët tha se 6.5 milion francezët që e votuan nuk janë ekstremistë të djathtë. Pasi vota e tyre në fakt është vot proteste për krizën. Të mërkurën e ardhshme, dy kandidatët do të përballen sërish për një tjetër debat në televizion.